Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Shqip në Dritare Televizion. Do të flasim sot për ngjarjet kryesore politike. Në fillim të javës ne i kthejmë syt nga politika, në fund të javës tek turizmi. Do ta bëjmë këtë me Ermal Peçin, gazetar analist në Dritare Televizion. Mirë se erdhët. Si qëta? Do të jem në linjë të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara me zotin Bardhyl Reso, i cili shikon ngjarjet sa me ftohtësinë të qenit larg, aq edhe me ngrohtësinë të qenit në mall me Mamëdheun, aq edhe me faktin në fakt duhet ta pranoj zotë Reso. Para faleminderit që na sinjalizoni për ngjarje që ndonjëherë nuk na duken kaq të rëndësishme, po dhe e dyta që jeni kaq i vëmendshëm dhe gjeni gjithmonë fjalën e durë për ngjarjet në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit e juve për konsideratën. Ju më thatë si javën e kaluar që do donim të bëni, duhet të bëjmë një emision bashkë për fjalën e Ramës në parlamentin shqiptar dhe që e cilësuat, me fjalë të tjera, një kryefjalë të fjalimit të ti politik. Gjë që mua më kaloi pa vëmendje, duke qenë se java e kaluar për ne ishte futboll, ishte festë, ishte e të tjera. Si dhe për rikthimin politik përfundimtar të Berishës, që tani mbas rikthimit në krye të PD-s, mediat afër ti jo vetëm po e legjitimojnë, por po flasin edhe për faktin se shumë të tjerë si ai kanë qenë dikur non grata dhe në një moment sapo kanë marrë qeverinë shpallën grata, që do të thotë filloi lufta e Sali Berishës drejt Herës së Tretë në pushtet. Unë mendoj që Sali Berisha asnjëherë nuk e ka lënë Partinë Demokratike. Ai de jure apo de facto gjithnjë ka qenë kryetar i Partisë Demokratike. Të gjitha këto lojra fjalësh, të gjitha këto lojra politike që janë zhvilluar në këto muaj të fundit, nxorën në pa edhe njëherë karakterin e tij, i cili e ka konsoliduar në 30 vjet të marrjes me politikë. Për mendimin tim, e kam thënë dhe herë të tjera, është një fatkeqësi e madhe që drejtimin e Partisë Demokratike, që është konsideruar si një parti e djathtë, e ka bërë një ish mirë e tharamate, nuk po i them komunist, po bolshevik, Bolshevik, si më shumë se Sali komunist. Berisha. Kështu që, për mendimin tim, nuk është në një çudi që ai u rikthye tani përsëri zyrtarisht, do më thënë, për të thënë dhe një herë, de jure dhe de facto kryetar i Partisë Demokratike. Duke pas parasysh edhe një nga arsyet që ai e ka bërë këtë, ka qenë sigurisht për ne dhe ai, si që pas djene një lajmë po darkonte apo po drekonte me familjarët e ti, një nga arsyet kryesore që ai u rivu dhe njëherë për të hyrë në skenën politike aktive, një nga arsyet kryesore ka qenë mbrojtja e familjes së ti. Në fakt, po, Sepse zoti Reso, këtë isha duke menduar dje. Unë isha duke kaluar në afër restorantit ku zoti Berisha po darkonte me familjarët. Dhe me vete e di çfarë thash? Thash që tani ai meriton të festoj, se ai e mori, pavarësisht se ju thoni aty ishte. Ai nuk ishte aty në sytë të gjithëve. U duk sikur atë e mundën. Ai u shpall non grata. Ai u ngrit nga hiri non gratës dhe doli të marr partinë dhe tani unë kur bëj të tilla emisione, njerëzit e ti më shkruajnë, vazhdon kjo me prallat. Zorëndina, një nga arsye që e rinëzitja të, për ne duhet të insistoj këtu, që të filloj një aktivitet politik shumë aktiv, ka qenë pikërisht kjo arsye, sa i duke u bërë non grata, edhe duke pas parasysh në moshën e ti biologike dhe pasojat që ka non grata e ti dhe familja e ti, ati i duesh me gjdo kusht që këto vitet e fundit që i kanë ngelur të punoj kryesisht për këtë qëllim, të mundohet të zbehi në ngratën e ti me loj mënyrash dhe formash arsyetimesh që ato vlejnë vetëm për ato pasuesit e ti
sepse për njerëzit që i kuptojnë zhvillimet politike botërore, për njerëzit që i dinë se si funksionon demokracia në Amerikë, për mendimin tim, këto janë vetëm iluzione që ai i përdorë mbas edhe për të krijuar një vetë kënaqësi, se vërtet mund të arrij atë që mendon, por unë mendoj që ai jetë i mirë që të heqësh non gratën që ke marrë nga departamenti i shtetit, është një problem shumë i vështirë, për vetë faktin sepse tu nuk është puna se e vendosin këte demokratët amerikanë, apo e kanë vendosë republikanët amerikanë. Pa, para se të ndalën gjatë departamentit të shtetit, janë arshiva dhe dokumentacione që janë i kalojnë të gjithë sekretarëve të shtetit që vinë atje, pavarësisht sa ai është demokrat apo është republikan. Politika e jashtme amerikane dhe disa parime të demokracisë amerikane janë të njëjta, si për republikanët, si për demokratët. Okay. Unë kështu e gjykoj. Po, më përpara se të do duhet ndalën gjatë në fakt, Zoti Berisha, po më përpara ju kur folëm bashk, javës kaluar më thatë që një nga kryetemat ishte fjalimi i Ramës në parlament. Unë do doja të fillonim ta ritransmetonim. Nuk kaloi pa undjer, po kam përshtypjen që nuk pati peshën që që pjesa që që është shumë përplasje sepse ndëryri dhe Elisa Spiropali dhe u bë një zhurmë e madhe dhe kaloi sepse duke qenë se e gjithë kjo pjesa tani duke qenë se non grada e mbulon pjesën më të madhe të kohës, edhe njerëzit tani janë mësuar, tani vetëm presin rezultatin që kjo non grada sepse në Shqipëri nuk ishte ndodhur kur ndonjë që një funksionar kaq i lartë i shtetit shqiptar të jetë shpallur non grada. Unë do doja të shtoja sepse nëse ne do duhet kuptojmë se si funksionon diplomacia, do duhet lexojmë Kissinger. Dhe Kissinger kishte një tezë shumë interesante e cilë thoshte në politik vendet duhet bashkëpunojnë ashtu si njerëzit që ndërveprojnë njëri tjetrin për të pasur progres. Dhe në politik vendimet imponohen. Dhe ky është një vendim që duam s'duam ne do ta pranojmë. Pastaj si vazhdon Sali Berisha është pjesë e tij. Por kjo është një vendim dhe është i mirë menduar, që vetëm koha dhe kjo është në dëm të Partisë Demokratike. Për mendimin tim, rizgjedhja e Sali Berishës Partinë Demokratike nuk tregon asnjë të ardhmë. Asnjë të ardhmë, po e largojmë pjesën, të vetmen pjesë që dhe s'ku më stishtë në ngrada, fakti që ka 32 vite në politik, 25 vite vajti e mveri. Do më falisht vetëm të bëj një prezentim të shkurtër për Zotin Reso. Zotin Reso, do të ishim bashkë të tre, ndërko. Ermali, që bën praktikën prej disa muajsh në dritare, afër Shqipit, është i djathtë në bindje. Dhe më thënë, është i përcaktuar i djathtë, është i lexuar i djathtë, është i vendosur i djathtë. Pak a shumë si ju, ju jeni në një moshë tjetër, por keni ide të ngjashme, vetëm mënyra se si keni shkuar te idet ka qenë kam përshtypjen e ndryshme. Shumë ndryshe, sigurisht. Siç është e zonjëri. Por prandaj doja të ishit sot përball, sepse në Shqipëri nuk flitet më për ideologji. Gjë që është gabim se ti duhet kesh përkatësi. Ti nuk mund të përkasësh vetëm pushtetit. Se është pushteti, do marr një tender, do bëhem njerëz. Nuk bësh njerëz. Çfarë ideologjie ato përqafojnë? Fatkeqësisht e kam thënë disa herë dhe nuk duhet bëhemi i përsëris me ato gjëra, por Partia Demokratike asnjëherë nuk ka qenë një parti e djallë. Mund t'i përmend edhe shkara zile tashi disa nga temat kryesore. Për mua, nga ana ekonomike, një parti e cila e ka shkatruar pronën, ajo nuk mund t'jetë i parti e djallë. Një parti e cila nuk ka interesin kombëtar në ratë të parë, nuk mund t'jetë një parti e djallë. Dhe këte e i e ka treguar në disa raste, e ka treguar në vëmjen e të drejtës së fronzimit të një eksarku grek, kishën autokefale shqiptare, është ai cili ka ndihmuar makinën luftarake të Miloševićit në luftë, të më thënë, kur gjithë bota ndaj tij kishte bërë një ndërprerje të gjitha marrëdhënieve ekonomike dhe politike me të. Për çfarë mund të them tjetër,
dhe marrënjët që ka pas me të burgosërit politik. E kam të thënë me shembuj dhe herë të tjera dhe zdua ta përsëris. Jo, dua të ndaloj një moment tek fjalimi i Ramës në parlament dhe rikthehemi. Lutem, regjia, fillojmë me çfarë tha Edi Rama në parlament javën e kaluar. Në fakt, unë isha lajmëruar për një seans tjetër dhe asë nuk imaginoja që seansa për Butrindin do të zgjatej kaq shumë dhe që Butrindi do kishte kaq shumë admirues mbrojtës të flakt ndër ata që në fakt janë përgjegjësit e drejtë për drejtë për të gjitha dëmet që janë shkaktuar jo vetëm Butrintit, jo vetëm gjithë trashëgiminë sonë kulturore, po të gjitha pasurive tona natyrore. Megjithatë, duke qenë se u përmenda parreshtur nga parafolsi, dëshiroj të them pak fjalë. Së pari, parku i Butrintit është shpallur i tillë me nismën time si Ministri i Kulturës. Dhe Butrinti është vënë në mbrojtje nga unë. Në atë kohë. Ndryshimi i kufive të parkut ka ardhur si rezultat i hapjes rrugës për një val ndërtimesh paleje në zonën e Ksamilit. Dhe rishikimi i kufive të parkut Butrintit është bërë me kërkesë të UNESCO-s. Në mënyrë që të hiqeshin nga zona e parkut, të gjitha ato pjesë të kalbizuara për shkak të ndërtimtarisë masive paleje, arkitektët dhe urbanistët e cilës dihet se kush janë në Shqipëri. Ne kemi akoma në parlament një personazh që e quante Bathoren mrekullinë e tetë botës dhe për cilën e ka thënë në sy të gjithëve që është i vetmi qytet në botë që u ndërtua i gjithë paleje. Dhe kjo, si pas personajit, ishte një vlerë shtuar në listën e mrekullive të botës. Pavarësisht se njerëzit aty vuanin të gjitha pasojat e një lumit tillë, ndërtime shkuturu pas një kanalizim, pas një usjellës, pas një. Është gjatë në fakt fjala e kryeministrit, vazhdon gati 14 minuta shkoja të ditë në tonet u rritën rrugës. Gjithsesi, ne nuk po e dëgjojmë të gjithë fjalën, po rikthehemi komentit, është një fjalë mbajtur në parlament në debatin e javës kaluar. Çfarë ju bëri, çfarë ju ngacmoi juve kaq shumë te kjo fjalë, zoti Reza? Për mendimin tim këtë e quaj fjalimin që bëri Edi Rama e quaj një sintez të aktivitetit të, nuk pa them të Partisë Demokratike, po të Sali Berishës, sepse është një lloj, duket ai e ka pas lexuar Majakovskin shumë kur ka qenë i... Berisha apo Rama? Majakovski ka pas një shprehje. Kush e ka lexuar, Berisha apo Rama? Berisha. Edhe, unë nuk e di që Rama di rusisht. Këtë për e them se, me siguri nuk e ka dash asnjëherë rusishten. Po Saliu si ka pas kohë në të herë që, ta, që i dytëruar në baset të mësonte. Edhe Majakovski në një nga poezitë e ti, thotë që Lenini është partia, partia është Lenini. Kështu që unë po përdor për analogjiat e, edhe kur them sinteze e Partisë Demokratike është një lloj thuaj sinteze e aktivitetit Sali Berishës për 30 vjet
që ai merret me politikë. Kështu që Edi Rama me ato cilësitë e tij në drejtim të elokuencës tij, në drejtim të mendimit konciz dhe të qartë dhe mjaft kuptueshëm, bëri në këtë fjalë të shkurtër që mbajti thash i përmblodhi të gjitha ato që unë thash më sipër. Që nuk është nevoja ti përsërisim prapë. Unë mendoj që të gjithë i dinë dhe kjo përsëritje do më dukeshë tepër. Po mua nga fjala e Edi Ramës, ajo që më bëri më tepër përshtypje është ajo që si ai ju drejtua jo Sali Berishës, por demokratëve që po i quaj më të ri. Më bëri përshtypje replikat që ai bëri, si me Ali Bejn, e në mënyrë të veçantë me Zotin Ali Zoti. Unë me thënë të drejtën, duke pas parasysh prej ardhjen familjare të Zotit Ali Zoti, që vjen nga një familje e dëgjuar e vjetër, patriotike shqiptare, kam pas shumë besim se ai do të përfaqësonte, si me thënë, të ardhmen e të djathës dhe ardhmen e një partije të vërtet të djathtë evropiane. Vërtet, po më falë, zoti Resa, ju e kishet nga mjemri, apo e kishet dëgjuar në njërë të fliste, zotin Ali Zoti? E kam dëgjuar disa herë, po gjithmonë më bënd të përshtypje që ai mante një qëndrim, po e përdor që popullor që pare, as mis as pesh, do të ta mante mirë edhe me grupin e Bashës, kur ishte nevoja e kritikonte, po kritika do më thënë të sheqerosura, ose kur ishte puna për Saliun, këto si kur e kanë, po të shash, ose po të kritikoj Saliun, nuk je më demokrat, duhet largohesh pa tjetër, se po su largove vetë, do të largojnë ato me ato mënyrat që ata i dinë shumë mirë. Po pse më bëri përshtypje? Përdori një fjalë që mu më përqepi kur e thapë, ne jemi fisnik. Sigurisht ai mund të pretendoj që ka një origjin fisnike nga prerardhja familjare, si që thash, me gjithë se unë nuk e di konkretisht kush është lidhja e tij direkte me Fejzi Ali Zotin, po sigurisht i ati trungu familjar duhet jetë. Ermala, i ati trungu është? I ati trungu është, po fisnikria të regohet me karakter dhe me veprime. Me fjallë e thëmë, gjithë fisnik. Se cili fletë për vete janë fisnik, thot, po puna është që të regohet me ko dhe me karakter dhe me veprime dhe me qëndrimje që banë. Një fisnik historikisht e hilë të dorezën edhe priste kundërshtarin në duel. Tani nuk kam duel me armë. Ta shti ka duel me armën e logikës, me armën e mëndjes, me armën e argumentit. Kurse ky fisnik i ri, fa fjalët më të rënda për akuzuesin që ai paraqiti për Edin, edhe u largua nga salla. Këte nuk e bëjnë fisnikët. Këte nuk e bëjnë fisnikët e vlerave. Këte e bëjmë fisnikët e ferrave, një njeri që hedh fjalën edhe largohet. Kështu që në mënyrë të veçantë më pëlqeu ajo pjesë e fjalimit e Edit në replikën që i bëri pikërisht Ali Zotit, që i tregoi se fatkeqësisht ti mund të jesh në origjinë fisnik, po ti e tha shumë bukur, ju jeni rritur në shtratin e një mëndësie komuniste bolshevike të Sali Berishës. Nuk e dia e kam thënë herë tjetër, po përsëris vetëm një gjë. Në komisionin e parë nismëtar për 14 vetësh, vetëm dy më duket ose tre që nuk kanë pas asnjë lidhje me komunizmin. Një precibe kam qenë dhe unë, se të gjithë të tjere, 6-7 ishin vetë antarë të partijës punës të prisë, ose kishin babalarët dhe nënat, ata të tjere që nuk ishin vetë, që nuk kishin arritur të hynin në partijën e punës, me gjithë se disa prej tyre
e kishim bërë kërkesën për të hyrë, po për arsye të ndryshme kishin ngelas. Nuk duti përmend me emra, i din vetë ata se kush janë. Prandaj, çfarë partie demokratike flet Ali Bey, flet Tomori që është i ri tash, e flasin të gjithë ata të tjerët që kanë qenë të gjithë të indoktrinuar. Pile mune kam thënë që një nga shkatrimet që ka bërë regjimi e Merogjës ishte një indoktrinim total që i bërë njerëzve me ideologjinë komuniste. Pa. Kështu që ky është rezultati. Zotin Resa, të kishte një parti demokratike. Zotin Resa, ka një pyetje. Jo, doja vetëm, unë jam dakor, por mendoj që mbas 30 vitesh, sikur nuk kam më kuptim të flitet për komunizëm, sepse dhe vetë ata njerëz që mund të kenë bërë dhe mëkate gjatë sistemit të tyre, kanë ndruar rrjet dhe janë pastruar. Mendoj që pjesa e komunizmit nuk ju duket pak a shumë si përdorim politik dhe për të krijuar një frymë përçarje për njerëzit poshtë dhe këta. Jo, as pak. Akoma ka naziskin në përvendet të ndryshme të Evropës. Duhet keni parasysh. Unë flas për Shqipërinë, po ju them, nuk ju duket pak si një mënyrë që të fusi një frymë përçarje midis njerëzve poshtë? As pak, bile mua më duket që neve nuk e luftuam si duhet komunizmin, prandaj vazhdojmë me një tranzicion të tillë. Zoti Reso, ne kemi pasur në drejtim. Zoti Reso, vetëm një sekond, dua t'ju them vetëm një gjë. Unë e kuptoj pjesën dhe unë e kuptoj pjesën që ne nuk e bëm Vaclav Havelin në 90-ën. Dhe këtë di. Dhe jam i sigurt që kjo gjë nuk u bë. Ajo që u bën çeki këtu nuk u bë. Por unë po them mbas 30 vitesh ata njerëz të cilët ishin individ që kanë pasur pushtet dhe mund të kenë ndruar dhe jetë sot dhe disa herë janë bërë reforma për të ndryshuar këta njerëz. Dhe po ju them, nuk mendoni që kjo frym komunist të djathtë nuk mendoni që është pak si frymë përçarje për të çuar të njerëzit poshtë, jo te pjesa lartë e politikës, por a përdoret kjo sot për të krijuar më shumë edhe për të thelluar sindasin në shoqërinë shqiptare? Këtë dua t'ju pyes. Jo, ashtu, po mua më duket jo. Mua më duket jo, sepse kanë qenë pikërisht drejtimi politik që ka bërë Sali Berisha që ka fut këtë ndasi në Mjetëveriu dhe Jugut dhe vazhdon ta bëj akoma. Un jam një jugor që kam shumë miq nga Tropoja. Po. Dhe kur nuk e kam ndier këtë, trungu im familjar është i gjithë i majt. Ju dhe mund ta njihni, un kam xhaxhai nënës time ka qenë Izet Dyrmishi që ka qenë sekretar partie. Po, e di, e kam dëgjuar. Po. Jeni skrapaliu apo jo? Jo, un jam përmetar, nënën e kam skrapari. Po, jam përmetar dhe kur nuk kam pas të frym dhe kam menduar që gjithmonë çaj iku që e shkuar duhet ngelet e shkuar dhe se cili prej ne sot duhet bëj frym që pjesa poshtë, njerëzit poshtë mos ta ndjejnë këtë përçarje dhe këtë frym jo komunist po i djathtë, sepse njeriu lexon dhe prandaj i ka librat që të bëj diferencën dhe për të shmangur politikës elementare, politikës së baltës dhe politikës frymës së keqe për ta futur Shqipërinë në një çon sokak. Po ju bëj unë një kundërpyetje. Po, pse juve keni krijuar bindje të djathta? Unë kam krijuar bindje të djathta vetëm nga librat, edhe duke qenë se dhe origjina ime është nga Përmeti, unë kam një pikë të dobët për Mitat Frashërin. Po. Dhe kjo është arsyeja pse unë kam bindje të djathta dhe pse kjo është arsyeja pse unë sot nuk shikoj të ardhme që Partia Demokratike me ndritimin e Sali Berishës të ketë një të ardhme për Shqipërinë. Ata nuk mundin dot vetvete dhe jo më të mundin Ramën më pas. Kurse unë duhet të shpjegoj këtë gjë lidhur me, se unë aty e kishe e nisa ke fjalimi i Edi Ramës. Për mua, unë u gëzova që u bë ky debat, por më erdhi keq se një që mbahet për demokrat, de juro, si që është Adi Zoti, me atë mënyrë se si u sol, me kryeministrin, domethënë me Edi Ramën, ndodhi e kundërta. Një de facto ideja si që është Edi Rama. Pa. E këte e thaj me plot bindjen time, pa mërësi sa i drejton një parti të majtë, vërtetoj pikërisht atë që mëndësia e djathtë dhe e majtë
Nuk varet se që etikete mban ti, mban etikete i djath apo i majt, por çfarë mëndësie ke ti në raport me debatin që bën me kundërshtarin politik. Kështu e gjykoj unë. Edhe po ti marrësh veprimet që ka bërë Partia Socialiste dhe në drejtimin e Tiranës dhe Partia Demokratike në drejtimin e Sale Kompani, ato që bëjnë ata edhe ato veprime që ato ngrejnë si probleme janë veprime të mbajta, kurse këto që bën Edi Rama për mendimin tim janë veprime të djatha. Edhe për mua ka një rëndësi të madhe, kush i shërben më mirë vendit. Unë e shikoj nga pikpamja gjithnjë patriotike, edhe partitë djatha këte kanë pas qëllim kryesor. Në radhë të parë vesh interesi kombëtar mbi gjithë çka tjetër. Unë kështu e gjykoj. Edhe në këtë aspekt dua ta bëj dhe analizën që bëhet gjatë diskutimeve në parlament. Ato diskutimet e tjera mu më duken pa asnjë vlerë fare. Janë vetëm diskutimet... raporte politike so, një tjera falë kundër tjetër. Mi që u ozën të ide të djatha, mua më kujtojt një shprej mitat frashe i cili thoshte partia jo në Shqipria. Dhe në këtë vine duhet shkojmë. Po përsa i përket kër njeri u kalon diskutime personale, në një libër të Konicës ledzoja që duke që një moment i keqë mas e jetës ti dhe thoshte sa herë njerëzit meren me personalin dhe largohen nga ideja, do nëzirin gjithmonë një budallë nga goja. Dhe përsa ko në politikë dhe përsa ko në parlament ti kalon të personalja dhe nuk meresh me iden, atëre nuk do kesh mundësi të afrimzosh dhe nuk do kesh mundësi të japësh një politikë apo një iden ndryshe njëzve që të votojnë. Në qofë se ne akoma kaloj me ky më tha dhe unë i thash, unë shikoj që nuk do të kemi ndo një të ardhme asë për Partinë Demokratike, nuk e mendoj fare, du më thënë paktën, por mendoj që Rama do qeverisi i qetë në edhe gjatë tyre kove. Por ajo që unë do doja të bëja një pyetje të ju, zotë i reso ishte, shikoni ndo një element i cili mund të amari Partinë Demokratike, apo mund të rivalizoj Sali Berishën? Në atë situatë që është atje, absolutisht jo. Atje të gjithë kur vje puna për të thënë në një kritikë për Sali Berishën, o do për ty pëndisa herë dhe do të thonë gjysma, ose nuk do heshtin pare. Zotë i reso, nga se ndodhë kjo? Pse ndodhë? Pa jo mëndësi është krijuar në atë parti, që në fillim. Ajo është konsideruar parti e njëshit, parti e Sali Berishës. Prandaj, me atë frym janë edukuar të gjithë. Dhevi që ditë ashtë në fund, duke të erdi mëndja zonjës kokolari. Si ka mundësi që iku? Si ka mundësi? Me këte duhet kuptojmë neve se me qëfar dëshire, me qëfar vullneti, me qëmë qëllimesh këta njerës që duan të rilindin partinë e re, konservatorit demokratike, me sa të vërtet e kanë. Kjo e tregoj, nuk u zgjodh asë një forum, u ashtu mori dhe iku dhe e quajti Partinë Demokratike, Partije Pazareve. Ka fjalë më të rëndë se kjo. E një zonje që priste që Partija Demokratike të shpëton të Shqiprinë. Nga shpëtimtarja u bë Partija e pazareve. Ka vërtet diçka, zonja Rudina. Në një tokë patriarkale nuk lind fara e konservatorizmit. Në një tokë patriarkale, s'ka shans për konservatorizmit. Është shumë e vështirë, sepse konservatorizmi si frymë është... Edhe në një emision tjetër, zonja Rudina, një nga arsyet që balli në prak të luftës nuk arriti të kristalizohet dhe të përbënd të forcën më të madhe, që edhe influenca e grupeve patriarkale, sidomos në veri. Familjet nga Dibra, familjet e tjera, familjet e Mirditës, nuk arritën
të krijonin atë konsolidim që duhesh për të djathën shqiptare të atëherë. Okay. Në fakt, duke folur për të djathën, me besimin që e djatha doja dali, se si doja dali ajo e di, kjo do i bënde mirë edhe të majtës, sepse momentalisht e majta në Shqipëri nuk është e përfaqësuar. Kryeministri Rama përfaqëson kryeministrin i gjatë të shqiptarëve, përfaqësuar Rilindjen, por jo të majtën shqiptare. Pavarësisht edhe majtët heshtin, sepse një pjesë e tyre i kanë fëmijë tani, po mendojnë që të fëmijët e tyre të mbijetojnë, t'ia dalin, të marrin poste. Dhe kanë mbyllur gojën pjesa më e mirë e majtës në Shqipëri. Po kjo nuk e bën Ramën përfaqësues të majtës. Për kundrazi. Unë binem do të bëj dhe një koment që më ngjerë. Kur unë nga Partia Socialiste atëherë, të nostalgjikët edhe ata... Ja, nuk dëgjohet. Një sekundë se s'kam zë. Nuk kam zë. E shikon pak regjia të dhëmë se iku zëri? Na iku zëri të e majta. Të e djatha vinte mirë. Të e majta nuk e di sepse. Ja, të presë vedhe një sekundë se jam një argument që s'dua të largohem dhe me intereson. Sepse gjithmonë kam besuar. Nuk ka rëndësi qëfar kryeministri është Rama. Po i majtë Rama nuk është. Politikat e ti nuk janë të majta. Politikat e ti nuk janë favor të të majtës. Mjafton të shohësh çfarë ndodh me të majtën europiane dhe me ligjet që bëhen në emër të së majtës, dhe ti arrin të kuptosh që ne nuk drejtohemi majtas. Timoni këtu është djathas. Jemi një vend ku koha ka bërë të vetën, kemi kaluar etapa dhe djegur etapa, i kemi thënë e majtë komunizmit e tjera e tjera, por në moment që flasim, Rama nuk përfaqëson të majtën në Shqipëri dhe kjo është e dukshme. Sepse në kohë të tjera, erdhi zëri, zotit Reso, ende ka një problem. Duat në lojtë e kjo argument, ti do të shkosh ka e djatha pa tjetër, dhe majtën së do të qëndrosh. Në shkojmë e të majtën, asë problem, po unë mendoj që nuk ndjen sot për sot, sepse shikojnë që Rama nuk ka kundështar. Kush nuk ndjet? Njerëzit në PS? Njerëzit në PS. Jo vetëm kaq, por janë edhe duan rrogën. Janë dakord. Domethënë, këto janë komportet janë plakur, janë nuk janë luftëtarë. Ka ikur koha e njerëzve që luftonin, dikush ka një kompani ndërtimi, dikush ka fëmijën me një gjë tjetër. Jam dakord që këto janë komponent. Zoja Rudina. Po, do të rreson. Është një problem, unë nuk po këtu duhet dalojmë dy gjera, bindje të majta dhe bindje të djathta, dhe duhet dalojmë kush është autokrat. Autokrat në Shqipëri të gjithë drejtuesit e partive në një mënyrë ose në një tjetër, se çfarë doze kanë, po të gjithë e kanë dozën e autokracisë. Edhe ky është një trashëgim prap në mënyrë indirekte e marrë nga botëkuptimi i një regjimi që ne patëm për 50 vjetë. Ata kanë parë, si mënyrë qeverisje. Është si të rritë është një familje, që konë babaj një miton. Enver Hoxha është babaj politik i drejtuesve tanë. Këta janë rritur në këtë frym, nuk vjen në njëri nga... Këtë frym, kështu që dashje, pa dashje, ajo është të bërë pjesë e botëkuptimit tyre pa e kuptuar. Do më thënë që të drejtosh një parti, që të drejtosh një shtetë, ti e mendimi i fundit. Qëfar thua ti, ashtu duhet bëhet. Unë bine një ditë në një shkrim që po përshkruaj, bëra një si prallë, edhe të regova për një mbretë shumë të suksesshëm, i cili mbas luftës edhe punëve që kështë bërë, arriti të afasëroj dhe të begatoj atë e mbretërinë e ti. Edhe kur po përsh ajo festa e madhe e madhërishme, a i ullur në një fron të lartë, të veshur me flori, vjen një nga ata njerëzit që a imbanda aty pranë që e manin për burrin më të mençur të mbretërisë. Edhe i thotë mbretit të na rrosh, thotë, se forca jote, mençuria jote, na ka bërë neve që të arrim të suksese. Por, ke edhe një gjë tjetër shumë të mirë, thotë, se je i rrethuar edhe ti, thotë, me plot burra të mençur të tjerë. Dhe mençuria jote, nëse duke ju shtuar dhe mençuria këtyre, do bëhet dhe më e madhe dhe sukseset tuaja do të jenë më të mëdha. Nuk ti jep karrikja froni i arit cilësit, por ti jep mendja e cila pasurohet edhe me mendjet e tjerëve. Ky duhet jetë
ai, si me thënë, udhërëfimi i drejtusve me të vërtet, të cilët e kuptojnë se nuk mund të bëhet njeriu specialist për gjithçka. Ajo që e qonë për para zhvillimi shtetërorëve, ka qenë pikërisht ajo drejtimi kolektiv. Ne po të shikosh në Shtetet e Bashkuara, diskutohet një problem, kalojnë në të tëra sitat në përkomis, jo si këto komisione tonë këtu qesharake, që vetëm zien edhe grien. Po, po në Shqipëri është krahasimi që mban gjallë autokracinë e Ramës aktualisht. Për shembull, kisha para javës kaluar një emision të njëjtën e kaluar me zotin Shaqir Vukaj dhe qëlloi 26 maj, janë këto ditët e majit, mbyllja e majit që na kujton 96-ën, 26 vite më parë kur në mes të sheshit opozita përgjakej, gazetarët u huaj spanjoll. Dhe bashkë me zotin Vukaj kujtua momentet kur 97-ën kur në stadiumin e Kosë vinin helikopterët dhe merrnin përfaqësuesit të huaj dhe kë mund shpëtohej nga Shqipëria, siç ndodhi më pas në Afganistan. Ndërkohë, 26 vite më pas, ti një ditë kur bënim në emisionin, zhvilloi në Shqipëri një ndeshje e cila sillte chartera dhe ai stadium ishte kthyer tani në një krenari kombëtare. Ashtu, vërtet. Dhe ti nuk mund ta mohosh për këtë fakt, por nuk mund të mohosh edhe faktin tjetër që ndryshimi dhe rilindja e vendit nuk e ka bërë atë më demokrat, përkundrazi. Tashti, unë mendoj që e thatë dhe një herë tjetër, në qovë se Edi, do më thënë, do të vazhdoj në mëndjen time ashtu si që gjykoj unë, a i do të bëj punën më të mirë në qovë se Partia Socialiste në një mandat 4 të përfaqësohet nga një tjetër kryeministër. Do jetë puna më e mirë që do bëj. Që do fitoj, do me thënë që ka e vdekur. Do me thënë kë, zotë Resë, ju thoni që a i do e fitoj, është sigur, do me thënë. Që do fitoj të fitoj. Mos të lodhen kut fare demokratët. Nuk ka asë një dyshim. Kjo Partia Demokratike se unisa kërësisht të mere më shumë me të, se sa me këto punë të tjera. Pa jo është, ti shikoni qëfar veprime është bën ajo me njëra tjetër. Ato bëjnë, qëfar të thebën, dhe më thënë, një luft të mbrëndshme nga më të turpshme që mund të egzistoj mbrenda një partije. Akuzoj njëri tjetërin me gjëra më të pështira që mund të... Zotë Reso, me ndoni se ata janë peng të mëkateve të tyre në atë parti dhe pranda janë në këtë situatë sot? Sigurisht se gjithë janë me mëkate, të gjithë janë me mëkate. Edhe fillon, me njëherë hapën vetjet e reja, nuk u fut ky, të më thënë, atje punohet në atë parti, kush të mari të bëhet antari kryesisë, antari këshillit drejtues, kush do të zgjidhet parlament, e paska kuptu mirë Evi Kokolari qenë, se nuk e paske mi blersu shumë, nuk qenë nga fare atë, qenë nga e mënqur, se tha ta mam një epitet partia e pazareve. Me këte përmlidhen të gjitha do më thënë se që thohet për atë parti. Qoftë kjo që quhet legale, qoftë ajo që po u që rrithë me lua. Në më dhe në gjera nga më qesharaket që ndodhin në një vënd fatkeqësisht që është vëndion që e ka ullur në një mënyrë, në më thënë, të i skashme dignitetin e bërjes politik në Shqipëri. Zotire Sonfani, të bëjve të një kretja. Jemi rasti dhe qamë, ta them sinqerisht, jemi rasti dhe qamë. Zotire, so doja t'ju bëja një pyetje mi që vazhduhet që thatë Rama duhet ta lej pushtetin. Ju mendoni se Rama duhet të ndjeki modelin e Merkelit? Këtu nuk është problemi i Merkelit vetëm. Jo, them duhet ta ndjeki si model, klasë si model. Merkelit duket 4 mandate të mos gabohem. Po, 4 bëri. Po, kështu që po të ndjeki shembullin e Merkelit. A i duhet ta... Klasë si model që dhe pse është fitus prapu e la vëndin. Në këtë kontekst e kam, nuk e kam të nëmri mandate. Te i pesti dhe do e lërë, a i se do i gjerët ko për të bërë artist?
Të bëjnë këto qypat. Unë këshu e gjykoj, sepse pambarësisht shteti i madh, shteti i vogël, problemet njësoj i ka, është dhe një ezaurim fizik, psihik, që të drejtosh një shtet për 16 vjetë. Edhe 12 janë shumë. Unë nuk e di, po një neve për një problem të vogël që mund kemi familje nuk na zë gjumi, edhe rrim pa gjumë. Zotëria, so kush mendoni që mund ta pasoj Ramën? Mi që ju po thoni që duhet ta. E tani prit zgjedhin presidentin njëherë, pastaj vemi. Po jo, ta pyesim dhe këtë pyetje. Ta gjem në ai kthesë. Kemi kohë deri atë. Unë në parti unë njerëzit i blesoj nga rezultatet e punës. Kjo do të shënojë. Kam asnjë ashtu. Por deri tani një njerëz që po punon për mua është kryetari i bashkisë Tiranës, që mu të paktën më duket që ka dhënë rezultate dhe i qëndron punës në kohë. Tashti, këtu hapësirë e një Tirana ka pothuajse 2/3 e gjithë aktivitetit ekonomik të Shqipërisë, ta themi kështu. Tirana është Shqipëria. Që po e drejton Tiranën, që është qendra më e madhe industriale, ekonomike, s'po them ato punë të tjera shoqërore e kudim, tregon që ka shumë shanse që të drejtoj mirë edhe shtetin. Do me thënë një thoni që Velia është pasar si Ramës. Unë kështu e gjykoj, por një gjë duhet kënë këta parasysh. Punët bëhen me këshiltar, punët bëhen me specialista. Aji, kryeministri duhet dëgjoj 10 vetë, këtë po thema, po 5, apo 4, apo 3, si pas problemeve, dhe pas taj, masi ti ketë kuptuar mirë, se nuk do të thotë se i dëgjoj, edhe i kuptoj të gjitha ta mirë. Binem ti verë dhe ata në debat me njëri tjetrin, për të gjykuar akoma më mirë, se ku qëndrojnë problemet. Atëhera i mund thotë, unë mendoj që ta bëjmë në këte mënyrë, apo në atë mënyrë. Edhe prap duhet presi kundër përgjigjet e tyre. Jo të thot, ti dëgjoj ata, edhe të thot, do të abem kështu. Unë kështu e kuptoj një njeri i cili mendon se si ky shtet të shkoj për para, si ky shtet të zhvillohet. Edhe pa, duke qenë në shumë këshilla edhe mundësit pastajt, për korupcione, për veprimet gabura, janë gjithë një më të vogla. Se sa më i hapët e diskutimi, aq më i vështirë për mendimin tim është korupcion. Aq më shumë nga transparencë. Po, tërko, në Shqipëri, ndërsa ne flasim, vemi largë me fantazi në kohën kur i kënë Rama, vjen Veliaj, e po i mbyllim kështu brenda të majtës, të gjithat, mos harojmë se është duke forcuar, dukshëm Poli Meta Berisha. Presidenti Meta do të jetë ish president së shpejti, do të kryesoj Lëvizjen Socialiste për Integrim, ose dhe bashkë me Berishën opozitën shqiptare. Ju duken këta si dy persona që rikthehen fuqishëm për ballë Ramës? Zoher Udina, e kam thënë dhe herë tjetër, Shqipëria është vendi çuditërave. Në Shqipëri me para blehet gjithçka. Kështu që këta janë dy politikanët, mund këtë dhe tjerë, po këta janë dy politikanët më të pasur në Shqipërisë. Dhe me mjetet e tyre financiare janë gati të manipulojnë në shumë drejtime. Bine mund mendoj që një nga arsyet që partitë të reja politike në Shqipëri nuk ngrien, është dhe mungesa e financave. Sepse mund këtë plot të ri, mund këtë plot njërëz idealist, po në Shqipëri që të bësh parti, që të bësh fushat, duhet para e madhe. Bile mund mendoj që fushatat që bënë në Shqipëri, në nivelin tonë kontar, mund t'jen të shtenit të mbase, më për mund t'a exageroj, të më falim posatot Amerikës. Hildhet një para që e pa dukshme, që ato të dukshme t'jen, hildhet aqë para e madhe, në dë gjitha drejtimet, në blerën e votave, në manipulimet që bënë me njerëzit e me kështu që sigurisht ekzistenca
e këtyre politikanëve të vjetër, të cilët kanë një përvojë shumë të mirë për të këqija, jo për të mira. Pa. Nuk është çudi që një bashkimi i tyre të cili turbulira në zhvillimet politike në Shqipëri, por nuk mendoj që ata njerëz që kanë ngelë në Shqipëri të arrin të bien pre e këtyre në situatave që mund të krijojnë ato me metodat e gënjeshtrave të mashtrimit dhe të mitmarjes. Por e thash, çdo gjë mund të bëjë aki. Sepse ato kanë disa argumenta dhe nga ana politike. Vjellin shumë edhe këta, bëjnë shumë edhe këta. Prandaj, unë mendoj që edhe spaku, në qovë se ka probleme, qovë me të majtë, të më thonë, qovë me qeveritarët, së për dajtë ashtë të majtë e djavë, qovë me qeveritarët, qovë me ishë qeveritarët, ajo duhet punoj që i këshpejt të qerohen hesapet me korupcionin politik dhe qeveritarë që është bërë në Shqipëri. Në qovë se ato të vazhdojnë me këte rritën, të gjithë shahen për ajdut dhe asni nuk dënohet për ajdut, Shqipëria kështu do të vazhdoj. Por kam thëmë dhe një gjë tjetër që shpresojmë të hëmë në këtë falë. Kjo mund të na. Edhe në base do të ndryshojnë edhe mënyrat e kontrolit. Okay. Ndërkohë, presidenti Meta duket se do të po shkon drejt, ose po kërcënon, ose po shkon drejt kandidimit për kryetar bashkisë të Tiranës. Jo normale kjo, për njëri që arrin të jetë presidenti një vëndi të kërkoj të rikthehet. Kjo është normale, po nuk ditë që të them. Dakord, po gjithsesi nuk është normale në karrierën politike. Se ka zëra që mund kandidoj për... Që Meta të kërkoj bashkinë e Tiranës, të më thënë. Dhe pastaj një poli fort, si që është Berisha Meta, vjen përballë Veliajt, i cili është kandidati deri më tani i zyrtar i Partisë Socialiste. Zyrtar jo, nuk është thënë asnjëherë, po i dukshëm, kandidati i mundshëm, kandidati i dukshëm. Që do të thotë, fillon nga e para historia e luftës politike, fillon nga baza, fillon nga Tirana. Tani është e qartë, për shumë këndë, Shqipëria është Tirana. Shqipëria është Tirana asë diskutohet dhe dhe thush që kjo ka qenë tendenca e gjithë zhvillimeve evropiane që metropolet më lejnë edhe krahinat zbrazura, po në Shqipëri është bërë për mendimin tim një katastrofë. Janë larguar njerëzit të gjithë nga vatrat e tyre që kënë shërbejnë shërbys në për Evropë në një kohë që mund të bëni punëra shumë të mira në Shqipëri. Por ajo është histori që kam baruar tani, dhe pra te t'i këthejnë dhe era saj do jetë kështë disë sa vite mund të duhet, por që të arri të mari Ilir Meta bashkinë e Tiranës, ma mua nuk e di. Sa mund të besoj që mund të ndryshoj dita me natën, aqë mund të besoj që i Ilir Meta me bashkinë e Tiranës. Se s'ka asë një motiv, aji nuk ka punuar asë një herë, aji tërkohën është kritikuar se ka bërë Aldis Berisha dhe ka vjedhur. Dhe për që të të bëjnë Tiranët? Unë do doja të thoja zonja Gjunga që 7% që i Ilir Metës po i rëndon akoma Partisë Demokratike. Partisë Demokratike ende? 7% që i Ilir Metës po i rëndon akoma Partisë Demokratike dhe është pasoja fatgjate. Si pasoja sa gjeje ka ardhë gjenja Partisë Demokratike dhe një të pikë. Deputete e LSI-s, a ku dhjun që ka qenë kandidate shkon me pëtën. Një deputeti i socialistëve shkon për dhe. Po dhe më të janë palaqëllike të politikës qitare. Kjo është nivelli jonë. Kjo është vendi vogëlë, njipën gjithë e kanalin ke interesa me skine. Kështu që fatkejsi e jonë është që neve nuk po kemi më njërës që i kemi pasur dhe fatkejsisht nuk për nga duken më në Shqipëri. E di bëri mirë që pruri eshtrat e mitat frashit në Shqipëri, dhe që duhet e kështë të bërë salë, dhe pësat asë njerë që i ka dash balistët e...
ka qenë komunist i flakët e shumë. Edhe, prandaj, inshallah, rritet në një ram tjetër dhe merë partinë demokratike. Ja, gati, do i rritet djali. Po, po, është i vogël zave shumë, ti ishte i qikë më i malë. Do e kështë marë partinë demokratike. Në fakt, jo, është e trishtushme që ne na duket sikur në këtë vend s'ka njerëz që mund të marrin në dorë institucione, që mund të marrin në dorë demokracinë, njerëz... më përri përshtype e diçka dhe duha të ndaj me ju është jashtë emisionit, po është brenda emisionit në fakt. Në një farmaci, shikoj një fëmi, 14 vjeçare është fëmi, merte 3 shiringa. Basi doli pjës farmacistin, merte drogë fëmija? Jo, nuk e ditha i. Po, i dhash, pse i donë të shiringa? Nuk e ditha pse i do. I dhash, më farë se s'po të pysi gazetare, më trego, pse i mori a i dhe a marin të tjerë? Më tha, po, tha, marin. Mendoj që her pas herë tha i marin për drogë, po ka të tjerë që marin edhe shiringa dhe valium. Pse, pyta? Sepse në qofë se s'kan, tha, barë, tha, marin, bëjnë valium me shiring që të flenë gjumë. Dhe unë diva një trishtim të jashtë zakonshëm. Thash, në qa vëndi e toj unë, që këta fëmi marin valium të flenë gjumë sepse s'kan barë. Po ndra për jetën, a kanë këta? A ju fletë njëri për jetën këtyre njerëzve në këtë vënd? Apo vetëm provokantë bënë këtu? Njëra palë dhe palë a tjetër ja unë zinë jetën? Zojrë Dina, kjo është një problem tjetër shumë i malë që po plakos Shqipërinë. Rezarta ka përkthyer një libër për... se ka pasë sa miqë profesor të saj, ka përkëthyr një libër për luftën kunda drogës në Amerikë, bilem ata dy prej atyre erdhën dhe për një vizit në Shqipëri, dhe patën bërë ato një emision në luftën kunda drogës. Êshtë me të vërtet se qëfar pune e madhe bëhet këtu, se sigurisht në Amerikë për qini aty në që e marin, është në base shumë e lartë se në Shqipëri, por dhe Shqipëria ka filluar në një rritje bile mund të them eksponenciale të përdoruse të drogës. Në çdo vend të botës, droga duket si një produkt kapitalist i cili ju jep iluzione këtyre të rinjve se mund të shmangin hallet e tyre të përditshme. Vetëm këtë gjë ju jep. Jo, kam këtë problem që askush nuk flet këtu, nuk flet me adoleshentët, në këtu mungon komunikimi, këtu këta o propagandë o kronik zez. Këtu nuk bëhet, nuk e di. Rrugë të mes këtu nuk ka. Zërë dine, unë i ndjek paka shumë në emisionet, jo gjitha, sigurisht se jenë tërë këto kanalet, nuk kam parë në një herë të diskutohet kur një emision për, ose në një në vit emision për drogën. Në i ko që aji është bërë problem. Jo, kur diskutohet për drogën, këtu digjonë sa mirë të bën kanabisi, vaj kanabisi të shëronë, kanabisi të shëronë, këtu vetëm shumë i mirë, vetëm shumë i mirë. Këtu nuk mungon komunikimi, në media, komunikimi normal, i mësusve. Nuk është që të... Duke si kur jetojmë në tranzicion, si kur ja do ikim. Nisë të mbërtham, nisë të familjen. Qëfë se familja nuk e edukon fëmine vetë, që në këtë pikë që aty, pastaj kalon të e pjesa e shoqërisë, e gjithë qështja nisë të familja. Në qëfë se familja nuk e bënde tyrën e saj, qëfë se familja nuk e shikon që fëmija është investimi i vetëm, dhe ta shikoj si plan dhe projekt a fat gjatë dhe ti fokusoj gjithë forcat e fëmija e vetë, atere vetëm duke punuar familja të fëmija mund të shmangi nga këto problemet shoqërisë. Qofë se familja mendon se ka dhe jetën e vetë për ta jetuar e për ta shijuar, prandaj fëmija është përgjësi, prandaj duhet ta mendosh mirë kur bërë një fëmijë sot. Si po problemi i drogave i atyre që arrin të bëhen addiction nga droga është shumë kompleks. Kështu që nuk është një punë thjesht e familjes, për duhet jetë një punë e përbashkët e familjes, e shkollës, e shoqërisë, e shumë faktorëve të tjerë që të bëhet një fenomen që të mos bëhet një nga faktorët shkatërrues, sidomos i kujt, i të rive, që është e ardhmja e një vendi. Mjafton edhe 5% të rive. Po deri në moshën 18 vjeç, fëmia pjesëmën madhe të kohës, familja mund ta
ta treqi drejt vetes, se pastaj kur vete 20 vjeç dhe formsohet. Okay. Gjithsesi është edhe kjo, në Shqipëri nuk e di, ç'a bëjnë të rinjt, ë? Se unë nuk e vë në dyshim që në Shqipëri ato familjet e pasura, si djem dhe vajzat që kanë mundësi ekonomike, tash jetojnë në apartamente të veçanta. Është bërë modë edhe në Shqipëri. Okay. Po tash po për te jetës si bëjnë fëmijët e pasur, që me thënë drejtën nuk e ti arktimin vetëm i tyre është që shkëmbejn me njëri tjetrin, kështu në këto lidhjet e Instagramit. Unë shikoj që shumica e fëmijëve shqiptar, ne jemi këtu në zonën ku jemi, her pas here më duhet të dalë dhe të them, ju lutem largoni se keni kamera njërë, dhe kjo që bëni nuk është e ligjshme dhe kapin e kamera. Dhe ata më shohin kështu sikur i përkas një shekulli tjetër. Edhe i përkas në fakt, edhe i përkas në mënyrën se si mendoj. Largohem, nuk ishte kjo tema. Thjesht ishte për të thënë që në këtë vend komunikohet pak për jetën, flitet pak për jetën. E vetmja e folur këtu është vran, e plagosën, vdiq ose kanali i ujit si Showbizi. Showbizi ka zë shumë vend. Showbizi është i kriminalizuar në Shqipëri. Ka showbiz të gjithë pajata. Nuk është showbiz, është estrada, e thotë që bukur Kosova. Ata e thonë me të mirë, në fakt, po në fakt kjo është estrada. Vejnë një moment tjetër, që ka të bëj pikërisht me momentin që kalon shoqëria shqiptare, e cila është në diskutimin për presidentin, një diskutim as pak serios dhe kjo është e dukshme. Por, presidenti këti vëndi, ne kemi nevojë vërtet që tjetë serios. Shqipëria është në një moment që ka bërë një kapërcim në pallatet larta, në fasadat të shndritshme, në Elbenia, më thënë, pas një dyshim, ne kemi një kapërcim të madh me kohëra më parë, por përsëri ka problemet forta. Në gjunga, mund të ndërpres edhe një sekundë. Ja, ta mbarojmë dhe pa tjetër. Ka problemet forta të familjes, ka problemet të mendimit, ka problemet të parave, të paqarta nga vinë, është një vend i tronditur. Moralisht, financiarisht dhe shoqërisht. Në një moment të tillë, do ishte e udhës që presidenti, që tani ishte dukshme që do të thaktoi Rama, ti ishte një zotri burr apo një zonjë grua. Gjë që nuk duket se do të ndodhi. Si thoni ju, zotë Resa? Unë mendoj që, pavarësisht se kjo i ngeli Ramës, unë e thash që në misionin e parë që kemi diskutuar. Ju e thash që Rama do ta zgjedhë. Pa jo dihet sepse këto veti kanë bërë këto punë, veti kanë bërë. Edhe thash dhe atë dite, unë e kam konsideru gabimat e që Rama dakord atëre me Berishën për këtë gjë. Po e justifikova, Rama është politikan. Ishte në fillimet e politikës së lartë, sa po bënte tentativët për të marë qeverinë, se kështë e marë Rama atëre, të themi drejtën. Kështu që e gjykoj, edhe e gjykoj duket bukur, me vizion atë gjë për interesat e ti politike. Por, kjo në fund-fundit prishi si do që tjetë vizionin politik të Shqipëris. Kështu që unë mendoj që Rama do të zgjedhë një njeri të përshtatshëm për këtë detyrë, duke pas parasysh dhe përvojën e presidentit që kemi akoma në detyrë. Edhe i ka mundësi që të zgjedhë një njeri të përshtatshëm. Kështu e gjykoj. Po ka qenë ju njeri të përshtatshëm? Ka qenë ju, sepse për shembull kriteret tuaja për të përshtatshëm janë të ndryshme nga ato të Ramës. Është zero dina. Kriteri im i parë është sa e do Shqipërinë ky president i ri që do të emërohet. Si hap do të zgjatë ta shohësh. Çfarë provash ka dhënë ky në këtë drejtim? Po të jetë i tjil, i ka të gjitha të mirat përëndër. Mund të thot një president si Alfred Mojsiu. Një president si Alfred Mojsiu? I në gjashëm, Alfred. Mua vetëm a i më thot. Vetëm a i, pas një tjetër. Pak të në kaq vite sa unë kam ndjekur politik dhe kam ndjekur mirë, një president që është mbi palët si Alfred Mojsiu. Vetëm a i ka qenë i zetë. Në më thë një figure në gjashme Mojsiu. Një figure gjashme që të vendosi interesat komtar. Para... Zoe Rodina, dojtë kemi parasysh një gjë. Unë për ne e them këte. Zoti Resa, mua do më përqenit shumë ju si president. E kam sinqerisht. Do më përqenit shumë, ju. Nuk kam unë as moshra, as... Jo, dashuri për atë dhe unë keni, po që se flasim për dashurin, se nuk tham që është kriterë mosha. Duhet këtë dhe kriterë që duhet këtë jetuar në Shqipëri. Duhet teksoj
e duat theksoj dhe një gjë tjetër, që është edhe tradita familjare. Zoti Mojsiu ishte rritur dhe edukuar në një familje patriotike shqiptare. U kthyet ajo që tha shumë zoti Reso, që familja është baza. Po pra, po. Do me thënë, tjetë e familje e mirë, të shikojmë dhe biografinë. Po, pa tjetër, unë gjykoj që duhet ketë një gen të mirë. Pa, se këtu të shkon Kunati, për shumë nga trojët me në i mafia dhe të thua, s'ka problem se Kunati është ti njëri mirë e prape, do Shqiprin. Për mendimin tim, kjo është edhe një gjë më ka ngel në mëndje që nuk për e them dot. Më vjen për të çuditur, më pëlqeu kjo vizita e fundit që bëri ministri Akumbaro për turizmin në Kosovë. Më duk si një hap pozitiv. Më shqetson fakti që marrëdhëniet e intelektualëve shqiptarë në ato shqiptarë të Kosovës dhe shqiptarë të Shqipërisë kanë pas 10 vjet më parë me marrëdhëniet që kanë sot intelektualët e Shqipërisë me intelektualët e Kosovës. Më vjen keq se kjo miqësi nuk ka shkuar drejt forcimit, po ka shkuar drejt prishjes. Dhe për mendimin tim, shkaktari kësaj është politika mediokre e njerëzve që nuk kuptojnë që e mira e Shqipërisë dhe e mira e Kosovës është e mira e kombit shqiptar. Neve po nuk arritëm të kuptojmë këte, ne po nuk deshëm më shumë njëri tjetrit, vllau, vllajn, për mendimin tim, nuk do të hecim për para. Kështu që dhe një intelektual i Kosovës do i bën të nder presidencës së Shqipërisë. Nder, në kuptimin nder i bën patjetër, po do i bën të nder i vetes vetë. Bën të nder vetes dhe pastaj Shqipërisë. Shqipëria është më e madhe në individ. Po. Unë nuk e ndaj Kosovën nga Shqipëria. Shqiptarin e Kosovës nga shqiptarin e Shqipërisë. Në qoftë se vërtet zoti Rama mendon që ekziston një shqiptar i Kosovës i tillë, që ka si nuk ekziston, ka sa të duash që nga profesor Qosja... Pile mund të them, Zërodina, më vjen keq, por pregatitja e intelektualve me zë të Kosovës, për fat të keq, është më mirë se intelektualve më të mirë që neve kemi sot. Jo për fat të keq, nuk ka për fat të keq, për fat të mirë. Për fatë të mirë që ata janë të zhvilluar. Të njëjtën gjë e kam bërë edhe unë. Kush është arsyeja, Zërodina? Arsyeja është ajo që kam thënë, 50 vjet në një regjim të egër diktatorial komunist, kurse Kosova ka qenë edhe ajo 50 vjet, por në luft ka qenë luft për mbijetesë, ka prodhuar sepse mbijetuar si komb. Po, ishte luft për mbijetesë dhe ata mbijetuan. Për te asaj, ata me sa duket në atë periudhën e 90-s, po, zhvillimi... Ka qenë popull që e ka ndier çfarë do thotë vështirësi dhe ka luftuar. Janë zhvilluar më shumë se ne. Duhet ta pranojmë. Kjo është e kuptueshme. Dhe tani kur dëgjoj për shembull që anatemojnë për muzikën, anatemojnë nga fajin ata, tallavaje kosovare. Çfarë fajin kanë ata që ti merr tallava? Ata kanë sa dush muzikë në Shqipëri, tallava kanë. Po ata kanë dhe intelektual, kanë dhe njerëz që kanë dhënë jetën për atë vend. Po. Kompozitor shumë të mirë ka Kosova. Artist lirik shumë të mirë ka Shqipëria, ka dhe Kosova. Por intelektualet të mendimit, realisht, intelektualet të mendimit, dhe këte ndjeva më duhet të pranoj. Ka qenë Enver Hoxhaj, ish ministri jashtëm, duke promovuar një libër tani së fundmi, isha në promovim dhe poshikoja njëresht njerëzit që po flisnin, ishin intelektual shqiptar, të Shqipërisë më sakt, dhe asë njëri me atë qartësi mendimi të Enver Hoxhajt, po me këto skematizma tona të njerëzve të pa abdetuar, duhet të pranojmë. Shiko, Zërodina, unë pse dhe herë tjera kam nëjë problemin e pse më shqetson shkrurja i historisë në Shqipëri? Sepse neve akoma nuk jemi shkëputur nga disa nostalgji. Ore, njëriu duhet t'jeti i lirë, duhet t'a shprehë atë që ndjen në mënyrë të lirë, pa komplekse. Kështu që mbase do ko, unë shikoj të sa shkrime të rive edhe në gazetat ndryshme, do më thënë, jo në ditat, ashtë edhe
dhe nga që janë bërë shumë, edhe nuk i marë. Po më përqejnë nga mënyra se si gjykojnë, nga mënyra se si mendojnë, edhe më vjen keq, do më thënë që në vend të dalin këta të rrisë analist, vazhdojmë ato ftyrat e vjetra, ku diun që tunë me namush mëndjen me të thëna që kanë 20 vjetë që thonë pa të gjera. Ja, ne jemi, ne e nërejohet, sepse ne nuk jemi në presionin e debateve të orës 9 të televizioneve, ne jemi në një linjë të re, është linja e YouTube-it, kështu që jemi të hapur për të provuar dhe promovuar politika të reja dhe njerëz të rinj. Dhe ja kemi dalë mbar, sepse shikohet nga audienca që njerëzit e pëlqejnë atë që ne bëjmë. Sot ishte një takim i tillë mes dy brezash të djath, për të folur për ndryshimin tek e djatha që do sjell pastaj edhe ndryshimin tek e majta, që në fund të fundit do sjell ndryshimin tek Shqipëria, që sipas Zotit Tresa nuk do vi kur, po nuk u bën bashk të paktën në mendje me pjesën tjetër të kombit që është Andej Kufirit. Zotit Tresa, faleminderit. Faleminderit, edhe bëtë shumë mirë që edhe në një emision tjetër që të bëjmë, është më mirë që të kemi edhe një debatus, ose edhe dy, po që të nevojë, sepse bëhet biseda më gjallë, bëhet interesante. Ma Djermali nuk foli shumë sot, nuk foli shumë sot, po në një debat tjetër unë do largohen fare. Unë dua ta kem këtu për balë, Zotit Reson. A, Zotit Reson, po, tha, dua që t'jeni këtu, tha, të debatojnë nga studio. A, kemi për balë, se nuk mund të ndërpres që nga... Se është dhe me lidhje me Skype dhe... Prish pare punë, sepse sa më shumë debatojmë me mirë kuptim, aq më shumë e qojmë atë e qëlimin tonë për para. Po, po, jam shumë dakord, është progres, është progres, diskutimin, darje e mendimeve, gjithmonë progres. Faleminderit, do të resa, kënaqësi për debatin. Faleminderit Ermal, folëm nga pak për javën që shkoi, këtë javë çfarë na pret? Sot u mbyll në parlament? Sot u mbyll në parlament, por gjithmonë ata shkojnë në vazhdim e diskutime apo në vazhdim e debateve. Njëri si ishte të paktën që kur Ermonela Felaj kërcënoi Sali Berishën që do thras gardën, e la vet foltoren dhe lëvizi vet. U trëm nga garda? Nuk është u trëm nga garda, por duke qenë se ai është kafsh politike dhe e njeh nuhatin e vet dhe e di dhe tani se sa i ka rrisjet edhe për moshën që ka, po dhe për gjithçka që ai përfaqëson, që duke qenë se Rama tani është i padiskutueshëm, kishte edhe pjesën që garda mund zbatonte vendimin dhe ta largonte. Dhe por do jetë në këtë vazhdim e gjithmonë të debateve, të diskutimeve, por mendoj që nuk mund ketë asgjë të re, asgjë të re nga politika, asgjë të re nga fronti i perëndimit. Derisa të dëgjojmë emrin e presidentit. Të thonim dhe këtë, zonja Rudina, se të uronim ngushëllim e familjes se ish presidentit Bujar Nishani, i cili ndroi jetë, ka qenë për disa vite ish presidenti i Shqipërisë. Një familjar i mirë, një politikan njerëzor, ngushëllim e familjes së Bujar Nishanit. Ndërsa flasim për presidentin, nuk mundet të mos ngushëllojmë familjen e presidentit të Republikës. Një presidenti i cili unë kam pasur të ftuar në emisione dhe ishte një njeri që respekton të institucionin. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, se në Shqipëri kjo ka humbur respekti për institucionin. Ti ojë te kalon institucionin, ojë në nënçmon. Ndërkohë që, dhe themi pasaj, kjo ndodhë në botë. Po jo, e Palazzo Chigi, sa po, i kërkoj dëm shpërblim Berlusconit për turpërim në rang ndërkombëtar të institucionit. Nuk ka shans që ti të turprosh institucionin që drejton dhe të s'ka problem pasaj, se ti e i fort. Andaj, ata pak njerëz që e respektojnë, që sillen brenda kornizave, duhen shmuar dhe vlerësuar. Bujar Nishani ishte një profil pak më ndryshe i politikanëve shqiptarë dhe në përgjithësi ishte i sjellshëm dhe me njerëzit turonte një kontakt njerëzor. Edhe vetë dhe vetë natyra ti apo figura e ti është munduar që mund tjetë njëri i paqtë dhe jo i konflikteve. Rallë herë ka pasu Bujar Nishani konflikte në historinë politike. Dhe kjo e bëndi një njëri disi ndryshë që ta kujtojnë për mirë gjithmonë. Dhe i tjilë do kujtojnë, të vërërët në momentin që u lemrua ndarje ti nga jeta në shumë e parakoshme, për shkak të sëmundjes, të shkaktuar edhe nga Covidi, të gjithë të majtë të djathë, gazetare dhe fotografe e vun portretin e ti dhe ngushëlluan, duke të reguar një farmyre një zëri se kishtë njëtim mendim dhe respekt për ish presidentin Nishani. I tilë duhet tjetë presidenti, për të duhet përpasur respekt. Kur është gjallë,
dhe jo vetëm kur ka vdekur. Faleminderit Ermal, faleminderit Mesi. Ritakojmë për sëri nesër në Shqip me Dretan Hilën për të vazhduar për gjatë gjithë javës në Shqip dhe në fund të javës me Shqip Fare, me turizmin.